Nëse jeni, fillojmë ta mendojmë pak. Jeni juve ke. S'ka gjë, kalojmë me Gino. Po pra, do vi tash. Do të më mendoj mizanskenën se të bëjmë. Atëre. Po pra se pra ne e na mbledh, këtë tash atë të bëjmë. Në Ti mund dalësh këtu. Dera, ato mhm. mund të vinë këtej, për t'i ka ne. Mhm. Do thënë, ju jeni nga kjo dera, aty për jashta, për dalë kjo dera tjetër për jashta. Unë me Vinin. Po pra. Hajde Vini, të lutem mos u largo më. Edhe unë vazhdoj për këtej. Apo dal direkt. Ti do vazhdosh krahu kundërt. Po tham, edhe dal nga skena. Po. Po. Direkt. Po. Shiko çfarë do të bëjmë. Ti je aty, ëh? Po unë dal prej këtu. Okej. Jo, jo. Okej. Atëherë, unë do vi këtu, të po. shoh ty, ndryshohem, mhm, sepse ai ndryshon. Po. Edhe keni... Nga mirë. Po, më avash, më avash, më avash. Mirë, mirë, po, po, e bëra unë shpejt e shpejt. Ecni më avash se që të ketë kohë me thënë batutën. Hajde. Dal se po... Jo, a tha më unë më shpejt. Hajde. Po, erdha, Nadia e mirë, po, unë ça i them Nadia e mirë dhe unë, Mirëmëngjes. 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 Urdhëro do i thotë apo mirëmëngjes? Urdhëro pra se nuk e kupton në fillim, e lam që se kupton. Pastaj thotë ai mirëmëngjes ka ra gongu. Okej. Mirëmëngjes i thotë ti. Po. Gati? Ec edhe ecni ka dal. Po. Nadia e mirë. Urdhëro? Mirëmëngjes. Ka ra gongu. Ka ra gongu. Mirëmëngjes. Hec, hec, hec tashi, vazhdo. Aha. Avash, ti këtu thuaj. Hec, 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 më nërpresin. Gjino! Gjino! Po ktheu se nuk ktheu. Ktheu kur të thërras. Po. Fikun. Fikun. Ç'e dua fikun? Unë hipi në pemë. Si ka këtë punë e fiqve këtë? E ka marrë malli për fiq. Atëherë, e ka marrë malli për fiq, do ta thush këtu se s'mbulohemi nga kamera. Do ta thush e ka marrë malli për fiq, duhet të jetë këtu. Më fal, duhet të jetë këtu. Hajde ta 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 llogarisim dhe herë. Hajde edhe herë. Që të jemi të mbulu me kamera. Po. Rregull je Vino, aq është. Vetëm dëgjoje edhe kthej përgjigje. O Vina, shumë më bu. Okay. Nadia mirë, he? Mirëmëngjes, ka ra gongu. Mirëmëngjes. Gjino, fikun. Okay. Veç më një, reago, më një reago. Ja kam që. Sa po të futet aty, thuj po. Nadia mirë. Po. Sa po të shkelni aty ke ato, ku janë ato pikat. Haj. Nadia mirë. Urdhëro? Mirëmëngjes, ka ra gongu. Mirëmëngjes. Gjino. Aty, bravo. Ku e ke afër? Fikun. Fikun. Mos, po, ndalo, Gjino, ndalo. Ndalo, ndalo, Gjino, po, po. Gjino. Po. Kujdes fikun. Që për këtë e kam me fikun, unë hypi n'pemë. Fikun, që Edhe, hypi, atëherë e bëjmë kështu. Shiko një majtas djathtas, unë, Një sekund. Jo, jo, i ke direkt marrëdhënien me atë, s'ke nevojë majtas djathtas, vetëm ka e ktheu nga ai dhe fol. Dorën e ke ke Marigoja. Prit, dorën e ke te Marigoja. Gjino. Kujdes fikun. Mos u kthe më kënej, vetëm rri marrëdhënien me të. Shif mu, shif mu. Gjino, se unë të thërras dhe ti më shoh, din? Kujdes fikun. Fikun? Ç'e dua fikun, unë hipi n'pemë. Jepi i shejti. Okej. Ec, domethënë. Okej. Edhe të thotë pastaj çka ka këtë punë fikun. A ju ecni andaj, unë eci këtej, edhe u kry. Po, a ta bëjmë edhe një herë Po, intervjutën? Pra, jepi shenjën, kur kur të kur të tërheqi kjo, ti ktheu direkt ke kjo dhe thuaj çka ka këtë punë e fiqve. Ky të jetë sinjali, kupton? Okej. Se të ndihmon. Edhe kur të ecim aty, unë të jem pak më mbrapa tyja, që duke si kur ti më tërheq. Pra, erdhe këtu, shife. Erdhe këtu, vazhdo. Nadia mirë. Vazhdo. Mirëmëngjes. Ka ra gongu. Po, mirëmëngjes. Gjino, kujdes fikun. Çfarë lidhje ka me fikun? Hypi n'pemë, tang e tërhoqe ti, i kthehesh saj. Çka ka këtë punë e fiqve ky? Edhe këtu direkt i kthe përgjigje ti. Shef ku jeni? Jeni direkt këtu, direkt kthe përgjigje, e ka marrë malli për fiq. Ke parasysh që jemi këtu? E dalim. Haj. Nadia e mirë. Urdhëro? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ka ra gongu. Mirëmëngjes. Gjino. Bravo. Kujdes fikun. Fikun. Prej, jo, prej, jo, jo, mbasi mbasi të mbaroj batutën ai. Aha. Kujdes fikun. Fikun. Ç'e dua fikun, unë hipi n'pemë. A, ty të rriqe, bravo. Po, jo, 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 jo. Ë, kujdes fikun, thot. Ça lidhje ka me fikun, unë hypi n'pemë. Tang të tërhoqi kjo, direkt, pa lëviz. Mos ecni. E se I thuj kësaj, çka ka këtë punë e fiqve ti? Rrini këtu. Çka ka këtë punë e fiq? E ka marrë malli për fiq. Tërhiqe edhe një herë edhe ti lëviz. Okej, Kupton? Pra lëvizjen leni pa batuta në fund, kur kanë mbaru batutat. Kur kanë maru batutat, po. Se dalim nga skena, skena, Po. skena në film, domethënë. Okej. Jep. Një, dy, go. Nadia mirë. Urdhra? Mirëmëngjes. Karagongu. Mirëmëngjes. Gjino. Kujdes fikun. Kur të thot ai Gjino do ndalosh, vini. Po, po, ai Kur të Gjino. dëgjosh fjalën e atij Gjino ti je duke, atëherë do ndalosh, Mos mos u ndal ndalo përpara. Okej. Okej? Tani po. Organike, ti je tu ec. Dhe maje gjithë kohën sytë nga ai. Se me Marigon ke dal ti, që mjese jeni pa, jeni fole, jeni ashtu, maj sytë ke ky, ky është eh, elementi i ri që ke taku rrugës. Ha. Tani po. Nadia mirë. Urdhra? Mirëmëngjes. Karagongu. Mirëmëngjes. Gjino. Ndalo. Kujdes fikun. Fikun. Që dua fikun, unë hipi në pemë. Që direkt aty, Mas pa lëviz. E ka marrë malli për fiq. Ajo, Okej. ajo, aha. Okej, tjetër? Po. Tash i bojni edhe një herë. Edhe një herë. Thjesht mos Ë, harroni, mos se mos kjo është- ecni deri në fund. Kjo është lëvizja, e mani men lëvizjen, tash i futuni një çik në personazh. Po më mirë kur të hecja të më udhëheq Soni, Po. sa ai ka hapat, kurse unë jam ai i vogli që ajo Tash i, e, i, i fiksut hapat? Po. po. Tash i futuni një çik në personazh. Ti je Gjino, ke dalë mjes me gruan tate dhe takon zotin Mali që do e respektosh se është më i madh, plus pozitës që ka, plus është dhe më i madh në moshë. Ë Marigoja nga krahu tjetër e di për çfarë është tu i fol ai dhe e di për çfarë e ka dhe ndërkohë do të të ë, orientoj ajo ty dhe të të drejtoj ajo ty, si me të ecme, si me ritëm, si me përgjigje, me batuta. Hajde. Nadia e mirë. Urdhra? Ajo është, bravo. Mirëmëngjes. Karagongu. Mirëmëngjes. Gjino. Nalo, bravo. Kujdes fikun. Fikun. Që dua fikun, unë hipi në pemë. Bravo. Si ka këtë punë e fiqve kjo? E ka marrë malli për fiq. Bravo. Ajo është, bravo. Ajo është, shumë mirë. Keni nevojë me kalu dhe Jo. Kjo është, Ti je shefi. kjo është. Jo, a keni nevojë ju për mua Jo, në jo, rregull? jo. Tani Okej. sikur e Ka, Ha? ka Jemi më mirë? Jo, jo, Okej, tjetër, super. tjetër. më mirë tani. Se jemi goxha. Ah, jemi Thjesht çështje reagimi, marrë- e kupton? Ajo. Kuptoj se nuk ka e thjeshtë se ç'a të bëj Jo, atë jo, eci, shumë mirë si tani. të Se eci. do bëjmë dhe i provë tjetër ne para se ta japim si shfaqje. Okej. Atëherë, skena dytë. E kafja? Ë, jo, është E filxhani. Unë me- Marigoja, ku e Liri? Është. Liro, hajde. Jo, s'është Liri. Është Është ajo me me kafe. Bujaka, po, Bujak. Më dy si si. Pa i thiri të dyja gari ata. Jo, erdhën. O Bujak. Unë këtu një herë, unë jam këtu ulur. Ku shkoj? Dhe një vetë neve. Eja Atë të, pjesën? të vi që të na drejtoj më mirë vi se mos ta mësojmë gabim. Gresa. Gresa, Bujaka. Hajdeni. Jeni të po provat pra. Ko Gresa? Gresa. A kena tabaka këtu ne? Hajde marrim filxhanët e kafes. Po, mirë, mirë, metafora janë. Metafora janë. Asnjë në ofendim, po Janë ofendim, prapë se prapë nuk unë është prom, ofendim direkt. promi kum kërku Mendoj falje. Unë jam reper, unë që si gjana shkruaj edhe në tekst. Po, Ta gjujmë me... Po, ju kum kërku prom falje, se ja, ke s'kalim. Ai, ai ngocke shumë burr, dhe nëse nëse ju kthej, po, provokojke. Gjakovar, aty për me i në banjë, ja morë ftyrën Gjakovës si një kaine ka dulë. Kur lëshohet është i papërmbajtshëm. Pa përmbajshëm edhe ke pizza, me thanë, e ke alkohol. Po pra, po, po, po them. S'u kam unë. Ore, kam, kam qenë, kam bo flipper, nga atje, këtu, nga këtu, në dhomë gjumit, nga gjumi në banjë, se shkonte e lypte sherin, apo? Po, dhe, mas nejna u kuku. Edhe pra ne kam qenë, unë atë pra.